Apeli rëzoj vendimi dhe këtendosin për I gjukim, Dritan Zagani I kthejt Sajmir Tahiri. Çështja ndaj ish-ministrit e brendshëm Sajmir Tahiri rikthehet në pikën zero, pasi gjykata e posaçme apelit për korrupsionin dhe krimin e organizuar vendosi që aktet I shkojnë sërish gjykatës së posaçme të shkallës së parë. Ish polici antidrogës Dritan Zagani që denoncoi trafikun e drogës Abilave në Vlorë, ironizon ish-ministrin duke shkruajtur se nuk duhet të ankohet se po I zhvillohen seancat. Sot pas seancës së radhës Saja tha: Është pa drejtësi si pas aksiomës e drejtësi e vonuar nuk është drejtësi. Vetëm këtë djalë ma di halin mua, gjithsesi. Saje mos u anko, se ty edhe të bëhen seancat, jo si muaj që mi vrau virusi që kur ishe ti minister. Nejse, u pa puna saje. Mirë se erdhe në klubin ton të luftës për drejtësi. Shkruan Zagani.